Thirjes për defekt të makinës së një mërgimtari ju përgjigjen me një herë. Kushtu dërvish Maliqi e Esat Muqulli. Me këtë rimor kjo u nisën drejt pikës kufitare në Merdar. Kontrollën aty nga policia e Kosovës e kaluan pa asnjë pengesë. Mirë po ju edhe në momentin kur hynë në territorin e Serbisë. Të martën rreth orës 16:00, dy qytetarët nga komuna e Podujevës u arrestuan nga policia e Serbisë këtu në pikën kufitare në Merdar. Se si ndodhi e gjithë ngjarja ku i biri dhe dhëndri i tij u arrestuan, e tregon babai i dervish Maliqit, Zenon Maliqi. Punojnë autobartje në kuadër të servisit këtu, janë punëtorë, kanë shku në Merdar, kanë kalu procedurën e rregullt aty të policia, kanë kalu doganën, pak manej civil, i kanal, dhe i kanë arrestua pa kur far arsye. Maliqi u shprej shqetësuar pasi që për arrestimin e tyre nuk u dha asnjë arsye. Ata i kanë qenë ku shumëri, dikun të imërë natës, ma vun i kanë transferu në prekuplja, u kanë vonë 48 ditë mbajtje, 48 orë më falë, mbajtje ta shnestra kanë me dalë, pra gjyqit e shofin. Dhe thomë që drejtësia duhet me triumfu, se jenë pa fajshëm, s'kanë arsye për çka si vetëm, se qashtu i kanë marë. E këtë rast, kryetari Podujevës Shpejtim Bulliqi e ka konsideruar si hakmarje për situatën në veri të vendit. Duke që kjo ka ndodhë si shenjë hakmarjes nga ajo që ndodhi me arrestimin e një krimineli në veriun e Kosovës, ditën e djeshme, dhe mendoj që kjo është shqetësuese dhe shpresoj shumë që institucionet ndërkombëtare, po edhe institucionet tona do ta ngrejnë zemrën. Ndërsa nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, përmes një përgjigje me shkrim për të shtatë, kanë bërë të ditur se janë informuar për arrestimet përmes zyrës ndërlidhëse të Republikës së Kosovës në Beograd. MPJD mbetet angazhuar që bashkërisht me institucionet e nivelit më të lartë të vendit të trajtojë me prioritet çështjen e arrestimeve ilegale të qytetarëve të Kosovës në Serbi, veprime të cilat janë shpeshtuar muajve të fundit. Përveç kësaj edhe Këshilli për mbrojtjen të drejtat dhe lirit e njeriut u ka bërë thirrje qytetarëve të Kosovës që të mos udhtojnë nëpër Serbi, derisa të qetësohet situata në veri të Kosovës.